nga vetja. Do të thon ti do po mban mutash me thon vërtet mos e s'pe kupton thash ta dy e kuptun me thon tamam fjalin se do të thon o ju o zot na na ruaj nga tundimi por fjala e kisha thash për juve si u quhet dhe do të thon e kisha no me sens çfarë ajet do të kisha tundim për ti normal ti tha do të thon na nxjerrësh ta nga do të thon nxjerrësh ti vërtet ta kupton Edhe na ko, ok, në rregull, duke qesh, na to ko, duke qesh, se nuk e ka një gjuhë dhe mërgimi mirë, vete me lamja, unë edhe kemi një gjuhë që ta, o, zota, ma të ndoj jubi. Ua! Kjo të ndëgjove që ka nëjë. Ua, sa mashtru! Ua, ndova nga jubi. Ua, sa mashtru! Ua, sa mashtru! Po mirë më në qovë se... O, zot, mos na të ndoj jubi. Alex, vë shpak. Edhe nëse ka thon, po çarti i pi. Ka thon nga Juve, kush kush ndon me Juve? Juve se ndon. Po edhe po ta kishon me kurç ku qendro probleme. O zot mos na tundosen. O zot mos na tundo. Po. Ka ju nga Juve, don se kum të gjuk. Jo nga Juve, s'përmend as emër s'fare, pastaj fare. Wow, s'përmend emën ti. Po dhe me pasoj. Ti ke përmend emën? Problemi do të bëj. Thash, pastaj thash qofse ti se kuptova. U të ndova nga Juve, o zot. Na ruj, nga tundim. Ndrojt është, apet. Jo, jo, se ndrojt para une, ky është që e ka të kamë. Nëse nuk do ishte Albiona, ose është Albiona, po nuk do ishte njëtën tatë, dhe më thënë në pëlqimin tatë. Merë edhe gota që kanë qënë. Që kanë qënë, mrejnë se të shianë pak. Po ke edhe nga këto, me këtë do e shifje vetën ti. Qofse nuk do ishte Albiona në shijet tuaja, thotë, a? Kuptoj mirë. Gjithmonë, nëse nuk do ishte Albiona në shijet tua, më ke mendon se do ishe përshtat ti? Më ke mendon se do ishe përshtat? Është pyetja më saktë. Më e pëlqye? Mu përshtat. Si tip, si që do ngjeje mirë. Që mendon se do të ecë mirë. Për shkak të tash që kam pëlqyer Albionën, më përshtat me Juve në fillim, si shoqe. Sepse me Juve jam hap, kam fol shumë, e kuptohen, po Se nuk kam pëlqim. Flas si shoqe, po flas me kë shef ti që mund të krijoje diçka pak. Bas edhe mund të mos krijoja fare. Nuk e ndjen vetëm që mund ta shohësh me shoqë. Jo. Nuk e besoj. Mendim. Ha. Për shembull për ty. Për këtë mendoj ti që do të përshtatesh. Ti, për shembull. Se do t'ja bëj gjithë, jo vetëm këtë. Jo, për zotin ta them sinqerisht, nuk e besoj, nuk e di. Unë mendoj që ti. Po mos, lema, jo të mos ishte. Mos ishte. Ja. Unë mendoj që me Elin, me Elin, edhe me Juvin. Me Elin. Me Magin nuk e shof Kenin. Me Elin po, edhe me Elin. Me Elin. Me Elin dhe me Juvin të të pëshishëm. Me Elin dhe me Juvin të të pëshishëm. Pa rezerva të shisi, ne po bërë pytje... Pa kalkulim pa asise. Po kuptan. Unë për shemë, dhe isha në shijete... Po të më pëlqete dhe mënë, isha qënë beqarë. Këtu brënda. Dhe isha në drejtimin tatë. Edhe Liridonës. A të Liridonës? Po. Pse të Liridonës? Më pëlqen. Të pëlqen si fizikë? Jo, jo, jo. Më pëlqen edhe pjesa edhe si natyrë, edhe pjesa si... Po e para ishte kjo? Po e para Juve. Shta, adhon, s'këm shef ti me kone pëse një dyti trajt për t'i kanë. Edhe ti, besoj shkise. Edhe ti, besoj shkise. Aja, është femë, në që ta gratë me jetë, dhe është femë qeshë. Oni, kjeti një është ushtranoha një është në slejtë. Pa te po temë, pra te po temë. Dija, dhe pëse po temë, pa te pëse ti me thoni i dytë i trejnë. Niko, e din, krejt jetën ta me di Niko kush... Për nuk e kam nevojë më farë nuk ta di jetën ta, edhe që ta ata tharë shëtë gjohë. Se krejt me ishkuj të shqiptarisë për tranohën më steje. E kem me thonë pëse një dytë O, ti e vajzë për shpimë, oj magi, po s'po gjë shpimë u. Ne jemi dy shqiponja, kom pjerë në pjerë në pa. Pardoni ju shqiponja, kom pjerë në pjerë në pa. Ne duaj më të mirën, më të bukërën, më të pështiren. Cila është më e mirë, më e bukra, më e pështira. Ajo është Eli, kompir. Kompir do thot patate. I kam e kësu dhe më pëndalona. Po jo, se dikush do thot... Jo, në fillim fare, kujtoshit si ishin kështu. Por zë... Më që më dal... Ti, Asun, nuk e di për shka do me diskutu. E ma zë të kretë diskutimi, mu i me thonë halalit qofë që pas ka morë guzimin me diskutu për mu, për qiket qiket punë. Të është diskutimet janë ndryshme. Qa vonët? Si ka lëve mirë? Shumë përgjithja me gudzimshme. Më bëhë qeve. Edhe du është tja shë gudzimshme. Jam. Se mos me pos gudzim, mund është me ngellin jetë. Jo, ka ndryshme. E ka belin,
Për dy kolona. 3-4 kolona. Ka 2. A 2 kolona konga? 2 be. Okej, pa. Ka qoti 3 dhe 4 tobe. Kuku. Ej, zërme. Po kuptoj pse po më shpjegon babajat çto sa. Rapoçuk, rapaçuk. Ç'është kjo rapaçuk? Po më shpjegon ja babajat. Kujt? Pupo. Kishë spedim na çast me dy teatra. Pja fut kot. Do tema çështë stishka ti e dawn. Ani o rami o rapaçuk. Ha? Fam ç'të më shpjegon na. Dhe shumë fal. Dhe shumë. Dhe shumë fal e para punës, dhe shumë të kërku falje për mbrëm. Për që falje? Një, për mbrëm, që nuk e disha që ishe të diskutu me Elhana. Po? Një. Okej. Okay. Nuk ka, bëse që nuk ka pëse me, me kërku falje, po jo, për dhe sa, të thom drejten, kem të diskutu, bëse që ta ka mor mendja dhe pëse. Jo, nuk e di falje. Jo, shko ku pëlqime që ka shprej pëlqime, jo. Okej. Okay. Edhe kem të diskutua se edhe që ju gjetën këtu 3-4 persone ju gjetën e lahume se pëse kesh prej pëlqema në ikne edhe normal që ishë ndikesh pak edhe shpjegohu asaj. Që këtë temë kem të diskutu? Në momentin kër të diskutin a këtë temë bëse që që edhe ty të është marrë dikush edhe pëse se di pëse dhe për qa dhe me diskutu në qafë se të vjen dikush të pengan. A të rithua edhe nga ka mësi. Në A i ki kuptua po jo? Jo, ne kuptova. Qa kuptove? Ne kuptova që e thove pizza si e zemës këtë pja. Që, jo, thjesht këto, më vjen keq kur qof me... Qysh? Më vjen keq kur qof me shenja në këtë trup. Pse të vjen keq? Se di. Dhim në hëndë si person? Se rëzisht? Zisha të djegë, këtë dhëmë? Po dhëmë, se më falë, kjo mishë ahate, në më koshë, asë mishë i kalit, asë mishë njeri, mishë. Do të me qenë kujdeshëm, pra? Po, pa tjeta. Po mendoj që, të më thonë, fillim janë kanë qenë këtë krapë, tash ja kanë njësë kanë njo, dikur edhe që kanë njo hejkat këtë. Po, nës... kam qenë asë so, më. Të kumë shirë në herën ty kështu në bufë? A të kumë shirë në herën? Jo. Ja. Tash së zdi, tash që e ki këtë, kam i kënë sitë. Në bile qa që ka njerë të vjenë tërë me të këshirë veç knej, të du të mishu si të kërë si më të menoj që jam të të këshirë veç buzë. E di. Pa ka që kuptime. Pa, në në qofë së të dënë, së po bësh nervos. Lredon, që një ki vjenë pa e thirë vjenë, ty po të thirë e s'po vjenë. Hajde. Hajde, pijet cigarën dhe ka me folë dhe që ka me ty, ama mos... mos i kalëzë tjerëve. Okej. Okay. A ne? Më si ka zëtje. O magi të atë zemë, apo ti e ma ma furtë. Të pastrim. Adë lë redonë sa më të të pritë. Hajde se jam të të prit, thash. Hajde se po të presim. Nuk të bërtas që ashtë. Ka më të bu një pytje. Jo, laj. Hajde, hajde se të pysi sigarë, na. Dhe shumë e folë diçka o Alex, po s'na lanë. A kike? Jo, jo. Jo, ti, jo. Jo, më jo ti. Dikush tjetër. Po më shkërin të dhamë qëmë? Ha, folë më avonë. Dikush tjetër. Hajde se folë më avonë. Po keni pas të kohë. Po mërë, se këtu jem... Jem bashkë këto. Falë, që thash... Pas taj më thash ka lidhje. Shë që thash që shme gjumë, atë nësa shumë letë me gjujtë këto. Atar. Po, unë i thash po mërë gjumë i mazi se u kryja, jo shka më poti me mpytë, mpytë, edhe edhe për një thash po mërë gjumë. Atën. Po më të më kishë mërë gjumë, unë kësha ikë në gjumë, thash kësha fletë, atë nëse kësha ngu këtë të folë këto. Thash njëri zban asë me shprej. Tash njerë e zban asë me shprej po mërë gjume. Tash me të ndrejtën e kena tash që po ta marrë shemblë në parë, që e kena që ka shprej e liha me për mu pëlqem. A është të vetë? Iku ajo, përgjithsi. Po që përshu... Mi hajtë për zinë do me zonë aty. Okej, do me zonë të liha me, hajtë. Që te shemblë në matë parë. Okej. Që me përfitu, që akum përfitu one? Po ndash në dikush e ka matë forë se ajo, pëlqimin. Nuk e di. Edhe ndash në matë forë se nga gjithë to. Edhe ti pëse e kuptan.
A e përfiton këtë gjallë pastaj? A do të rritet me një apo do e përfitosh apo si do të bëhet? Si do të ndodhim? Çfarë do të ndodhim ti? Jo, aspak, më përfitu, nuk përfitoj. Çfarë do ndodhi do me dikat? Çfarë do ta shpjegoj? Me pa i sinqert. Po sho zotin, po më përfitu, s'përfitoj kur gjë. Mendoj unë. Se përderisa e kanë ata që ata lëmë që ka shpreh pëlqim për mua, e unë nuk e shoh veten ala më shpreh pëlqim për Elhamën. Edhe tash unë e kam, domethënë, unë që jam si tip, vjen shumë keq. Edhe se di as vetë që është mja spjegu, ose që është mja mjë drejtu asaj me thonë që ka dalë se une s'kam pëlqen për ti. Do me thonë që automatikisht une po bi, ose po dalë ai keqë, ose do që bëjë një rajë. Do dalë që dalë mëj mirë, që ofë se ti e merë në vetë edhe i thue, sepse nështë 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 likuar nga gjënë të senet, lita këta dhe shumë. Po që ofë se nuk është nështë nime nështë ako përqenë. Le ketë, që ofë se ti nuk ke për te nështë gjinafë të alodhështë. Allë kënë ka thonë dalë për sprej, nëse shprej pëlqenë, ndaj i ferë nështë. Ose ndaj pëlqenë. O, po ju, po ju. Më falj një sekundë. A ke thonë po ju? Po jo mërë se stu... Po jo, jo ku qo ty mërë po nuk ke thonë. A ke thonë ti me gjenë? Po ti, femra me le gjenë nga unë si të gjuaj për apunës. O, po, dhe që ta bërë. Po, e më sa ku ima, po ju, okej. A ke thonë ti? Që se ti me ndonë se influenzion nga fjallë ku e ti shumë përbima, kuptojnë. Po, veç pak. Se unë asë në nënë si kam shoqë që fundit i njofë po. A pitu këti që kam mëmorë. A pitu që kam mëmorë. Kur kesh të diskutu, pse erdhe e palove veshin këto mos e ti, po do mua bëhet e kini. A? Çfarë mua bëhet e kini? Do më thonë një mor me neve. O më thash çfarë mua bëhet. Ti do të kundërshti me veten, o vlla vjen. Na ata sa ha buk, e ndaj bukën me ta. Edhe ai kanë ngashta shoqë, kur nuk i ndikojnë për çimin. Më vjen rënd kam thënë, më vjen rënd. Çish? Në rregull, më vjen rënd. Jo, do të kemë me legjen. Jo, me legjen e jeta shpikti, fenomen me legjen e jo. E jeta shpikti, më kur jo, më kur jo, jo, jo zemër, jo. Edhe mua me ta, po do të bëj fotë, se vetë mos u ninatin me këto gjana. Veç e të më dzitë ma shumë. Po ti më dzitë. Mas më futë mu, mas më do me më futë në sejtë. Mune e di që së dheqë, se për nështë ati me gjimit së presë. Mu veç më futë një nati ma shumë. Edhe mas e pasë e mëllë një mjash prej hitë, A dhe të më ka thonë mua, nëse e në stejë, Katarina së dhe, kur që se shëf dalë për shprej. Dhe që në mendoj që shumë herë që të reagu të jo burë. Si që të shkaj të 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 nuk do në tha vërtet, nuk ke ndjenja për mua, tha unë ta jap dorën, tha dhe jesh i je lirë. Ama qofë se ke ndjenja të vërteta, tha dhe do në fmitë të tuj dhe do në që vërtet sakrificin që kena bo një jetë, ta shqajmë bashkë, këthe unë shpi. Po, tha unë do iki, tha vetëm edhe një gjopë po ta themë. Tha për mua, qofë se ti këthe shpi, po ta jap besin e Zotit, tha, që nuk ka për të përmen kur një jetë kjo temë. Edhe ka ikë, edhe sot e kësaj dikte, kena 5-6 vjetë, ma shumë ndoshna, të betohem zot për kuk djalit, as nuk e ka diskutue si temë. As e ka karan men, adi adhe jena në zi, jena diskutu, jena zanë. Adi përshen të thot, adi të thot, o, ti e ke po, marë poshtërësi këte. Për kuk të fmive, as gjysë fjale. Shime. Jo, jo, përshime, jo, jo, ta garantoj qovë se këta lidhen, bashkë i 5 vjeqarje, nuk ka bëjnë anë i shindarë. E gjonë di pulja. Po, martirë, nuk e shonë, se martirë, po nuk i di prap jetës kur. Një keq kuptojnë gjonët, me thjesht kuptojnë me njëri tjetërin mirë. Shumë e vërtet, më ke di. Se kuptaj e sënë, se ku janë të apo këto këtë këtë Sa sënë, se kuptaj, që janë të pa më shumë se ne. Mal, në kuptojnë me njëri tjetërin. Ata është, se më vënen kërinë gjikë se ndina mirë, që është shatë atë të të kjo. Unë t'ja vej dhe një shokë. Po, shumë e nëve të, se kuptojnë. Që a dhonë një pusë, pak të ndikon. Ku e kësha ndje, në moment. Një shok? Po më thonë ku e kësha ndje, po. Urna! Që parfumi kjetë? Që parfumi? Kus? Ti. Nuk e di. E ke presu që të pësho trupi pak nga pak më shumë. A i thuk ti? Jo dhunë. Ka bujtë na, në instrutu që, sa mi kini morë 100 euro. Mu më zepë në ski, shka unë me ti morë rëndën, që shtu më ka parasit që unë kom vjedhë, jo më shku. Jo më shku me si t'jakne, më kanë po, më kanë juft, edhe një shakeq. Që shme vjedhë, më bërë në shmetave më vjedhë. Nejse, shkova,
fulla, e parën që pianist pika zëna i kam 500 nera, abidin ty, ty i thonë policit, a i policit për ma banë në 500 nera së rrugën se kje. Se mu e patë, i thashtë që rej shumplohë në kje, pa djenin të emë, mu shumë interesant. Së përba kam logika. Dolar! Hai, durim! Hai, deșportăm mai doar o țară, am de rețetă. Nu e mai bine, e mai bine. Nu e mai bine, e mai bine. Nu e mai bine, e mai bine. Nu e mai bine, dhe shkova në aeroport pa gjumë fare. Të kam shumë gjanë, ti e personi që dhe shoku më i mirë në kretë botën, Lulieta. I love you, Lulieta. Ti e zemra ime, të kam zemrë, kam shpirtë dhe i vajza me mirë dhe shoqa me mirë që kam në botë. Put for zemra ime. Zemra, per... Ajde, zemra. Zvicra, Germania, ja, Germania. Albiona, oje bukura, e s'maj homo, pëlqen që je një vajzë shumë e sinqerte e drejtë, dëshiroj fitoren forca. Përshëndetje nga Gjermania tona. A mu i Gjermani ta papsha hajtë. Hopa. O, me gjimi. E ishte e madhe, vada. Në shkortë, zakonisht, fa. Mirë, ti e këta dy kapër. Roman. Je shumë gjalli bukrë dhe i matën, ti me këtë heshi dhe me këtë edukat nuk ke nevoj për mbështetjen nga asnje prej vajzave në emision. E vetëmja që ju shojmë se bashku është Albiona, por edhe ajo duhet të ndryshoj. Të përshëndes nga zemra, fanë që ajo të ma e madhe nga Gjilani. Lumnije! Lumnije! Elame, Loçka, përshëndetje nga Drilani, Norveqi e ma e mira e kësaj shpije. Drilon, falemderit! Që Drilani Norveqi o kona njërë? Magit, aty, ato. Magit, po. Ja, ja, s'ka qenë. Ja, ja, magit. E, që ati ato dasë më derë dhe shpije. E, na, na, faj, nu me la, ma la, ma nuk je, na, na, faj, nu me la, ma la. Se ti të kam gjanë. Që i ka thonë shumë tjerë, bësaj. Kjo është e kunjë. Falë, a e kuptove? Nuk ka thonë ndohët. Kure ke murë si për shembol, i ka thonë, këtë e kam gjanë, këtë e kam gjanë, edhe këtë e kam gjanë, kam shenë në dhënë aty që ma ke drejtu gishtë. Ja, ja. Gjusë kam thonë, kam gjanë. Mirë, musë më ki gjanë, që më ki më në tonë? Më ki gjanë. Ja. Qa më kejnë? Pak më shumë se qanë. Shumë le me kuptu kjo. Qa të le me kuptu? Pak më shumë se qanë. Zoda, diku që të... Por për këtë gjamë mos është dashme me më përmend. Së më duke cip t'i përdorje. A ta theme dhe i laf, ta thot kupa i laf. Ndërfemja që ka qenë këtu brënda. Sun, kam pas, kam pas në që mëse kam shprej. Ja kam rujt raspektin. Përvec se arpes, astis ka qenë e drejt për drejt. Të gjithi ka nga anë është anë. Shumë dakord, unë ku e kam cënu në lidhe me mërgimin? Nuk thash për cënimin tuj, unë zdi gjo për këtë pjesë. Jo, sa e më ka përmen vetëm për pjesën e mërgimit. Shë qa, një gjo pupen, thash që dhije. Këtu, në shpi, nga gjitha femrat, e vetëmja ka qenë ajo që ka qenë rap zdrap. Shumë e drejt për drejt. E du shumë fërta, shumë e drejt për drejt, halal i qoftë, ashtu edhe magja shumë e drejt për drejt. Me gjona tira, nuk di gjonë. Ore, nuk mund t'ja hullë është diçka, dikuj që e ka më burë, vetëm e dasht me e shajtë. Për qanga që? Gjithë qka ta ka thënë sy, gjithë qka ka thënë unë këte e boj, këte e se boj, këte e boj, këte e se boj. Si dhe kishte kjo të përbëgjë? Si? Si dhe kishte kjo të përbëgjë? Sëpse shumë goca këtu i ka nëna anash a anash.
Lumit. Po çfarë do të bëjë ata bashkë? Po diçi që mrohna i vënë mua vetë, a lënë jetë. Po kimi s'ka më punë me të dhe kënej kallët të mërgimit. Për këtë është drejt për drejt. Ku e di ti që kallët për të? Kallët mos e shisha çështë të zhbop, futi ti. Jo mos e ka qenë ish banor ajo. Një mendimin e vet. Drejt ajo punë për letër me fjalë. Po ish banor më vëlla. Mendimin e vet. Po la le, jo më çfarë. Unë kam ditë që për fillimin që kur kam kupoj jashtë, e dhe që kam këtu mënuar që ta dy kanë pëlqen, më lale më nai. Atë kur kjo e ka ditë. Dhe është shumë e binçme. Do të thonë pas ka ndry. Mazi kjo ka menuar që na kena pëlqim me njëri tjetrin se s'pi fuksoj. Apo ti pse më pikën atë? Po kiç ashtu pëlqes. Po do të mos e mendoj, mendoj e çfarë tha kjo. Do më thonë kjo kur ka ardhur Tumrena, mazi e pas ka menduar që kena pëlqim unë me kët, pse atë ka reaguar? Jo, s'ta ka lënë me shembull. Çi bë thu ti, çi bë merr? Ta e përgjithën kjo pra? A, ta e përgjithën kjo. Pa e ka po që s'kena për që më kurë. Shumë e pjeshtë o kjo. Si. Kur ke imrena, në shtapia shtu këna tu, kur ke imrena, e ke po që s'kena për që. Ju, kërë një ale. Do më ti pas kështë pri për që mu për e nati kësa. Jo, për unë së bëjë sa në menu, unë e bëjë me në samë në dana. Se pas kënë di, lumët. Do më thonë ti ke shprej, edhe pse ke mendu që kjo ka për qëmë, ti ke shprej se ke pas problem. Po, se unë e kumorë, ato, për mitetin për i të je. E ka që fëse shprej, dhe dikush për qëmë për mu, më shprej të hapri. Se? A u ti marrë bjune nuk shkanë, po ti e danë, shka kiti? Du me qa me bo? Ja, që do ta doja, du, qa me bo të shi? Unë që ti s'kina, ama ke frikë të shto Se për shembull, i bën ata të dy bashk, kthe i ke frikë. Unë kështu mendoj, edhe unë kam frikë për çfarë kam frikë. Unë jam i sigurt marrëdhënien time, më vllau, kam shpreh për njërin tjetrin. Ka lëvorë ti, do të bëjmë ata të dy se i ke frikë. Unë kështu mendoj. Si frikë mi? Frikë të kisha po të jem bashk moj, o. Ço më noi o. Dhe sa i gjua. Dhe sa i gjua. Jo. Sa i gjua. Ka mendimi unë. Jo, më vllau. Unë po të shkoj me njërin tjetrin. Po ti kisha Si? Jo. E fasha e, e fasha o afru sot direkte. Po, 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 Formi, thash me ndoj unë. Po, qëllim, që jam të shëllon, po s'ku du me. Seriosi. Për qa e dhe gjojë? Për qa e dhe gjojë? Për qa e dhe gjojë? S'ku du me thonë. Po, mërgim, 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 mërdojt, mësë me ndoj. O, mërgim, ka driu. Dyshime ti ke, po ti, a jeti qift. Po e dina këta bre vlaje. Do të thonë pëlqim pa se kalem më për ju, unë kam pëlqim për magin edhe magi për mu. Ai ke shku magi. Opa, detaj tjetër. Magi, mos i jep mos i jep të magjin. Mos të bëni ka sot. Magi mos i jep vëmendje magjin. Shko buku, rindi sa do më thonë. Ja vetë pa. Ai sa ku ti na. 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 Ai sa Po, në Iva. A këtë ti shaj se bashkë, vëllim shtë dhe tha, po shkoj për janë rejket më abetit që ka fulim vishë përta. Po, e pranova, edhe thash për juve që po e më për nominim. Pse thu vishë Niko, së në Iva. Po, thash e themi intrigë, burë se s'ka nëjë gjohë aty me njëzë me bote batë për qëfë. Drejtë, dhe të mija ti kam provu edhe tuja. Jo, ti vishë Niko, thua, të kërë Katarina tha dhe ti, atër tha po edhe unë. Po, Katarina ta tha, jo, unë i thash kështu. Niko, ju ka gjyët juve se ka qef që ti me Katerinën, i thasht tini qifti më i mirë këtu. Edhe për shtamë në zimë gjyta. Po, për shtamë. Këtë i thasht shumë. Po, në jarën e kapë, nëse juve më dohëm të shka, edhe me gjinë dohëm të shka. Po, shka. Po, ti pëti mojë ka? Shërë mundësit? Shka e mundësit? Po, një mërzisa. Të po bajat këtu, a më qaj? Dhe një vetëm. Shumë të vetë, më zdi së po. E një në vetë, në vetë. E më tonë që të do më qo. E shumë të pakusë, ju dhe... Ej, 19 persona, 19 vetë në ki këtu, edhe su për një vetë në vetë më. Më zbona i gare. A për që ju këmë kesh juve, këtu ma një fjallë që këmë thonë se qëpë juve, keqë nuk shkonë një të shka. E kushtatë, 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 e kushtatë,
dola aty me thënë që këtë plan e kam bën gjithë bashkë. Edhe ai nuk del atje me thënë ty që jo, jo, e ka bën Niko, s'ka bën veç Niko, e kam bën gjithë bashkë. Mirë, në rregull. Se çka mendon keni sot u interesu? Unë kam çafe, më gjujtë ku? Po normal të gjujtë aty. Të gjujtë aty se ti na kritikoj, she domethënë, unë kur thash e kam dyshimin te Niki, që do veç ke çe më kon, e kam dyshimin se jam i sigurt. Ti atë më gjujtë mua. Po shkak i dyshimit. E kam dyshimin. Që ti, me të vërtet, vëtë se ti me Katarinë do një më konë qifti vetëm edhe ma qifti dhe me thonë ma i lumëtur. Kur të këshirë une me kryu në e qift, e kumpa që jetë të ndëryjë të kejtë. Shë, me kryu qifti, ti juve dhe i djekë dhe në silë si në eme me mu. Që kështë thonë? Majë distancën. Majë distancën, do me thonë, hajde i ke full për të mira. Kur ka shprej Elhamja për gjim, ke shku i ke thonë... Kjo është për të mirë! A i të mlonë me fola veç për... Jo, Niki sa... është për të mirë, se po një të fonë, jo! Unë jam të po që ki ka kondër t'i shka! Ka dashmi ju forcu! Ka dashmi ju forcu! Elhamja i kanë dje me shprej për qim! Elhamja i kanë dje me shprej për qim, ka shku i ka thonë Elhamës! Jam të prit për qim dhe mërgimi me shprej për qim, edhe unë ju ka të shka ju paj! Te jubi, alo t'kina shprej kur gjokë ke vjen tash, do me thunë mund apo, ju t'folini me folë, ty t'folini me folë, kinë dorinë, kinë dorinë edhe të juve, a ku më shpri për qenë për juve në jo, a ku më shpri për qenë për juve, a ku më shpri për qenë për juve, a të shka për të ndërëson t'i obu, qitë qirë, dorinë, du tre qiftët, atër mu shkam dhe me kuptu, o ka dishka kunder me jesë, do me bo, që une me bo qift ose dishka, o e ka, vish ju dy me nejtë për para, e sulmon Albionin edhe Kenin, e sulmon edhe, është si nana me birin, ke thonë jam për qafa di putës. Do, e përshka kjo, të përdojnë një dy prish. Te kam e vëfu me të mojë, për mu fëmë është me mprit limozina të dera. Pas taj ta mam del kopja di kuj tjetër, se kjo i pa nërë për Robertin dhe djeri Robertin. Njëri thjeshtë. Ose magi, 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 Gjoni, a ju vësësht më seksis e ty? Vesh pak, a për kështyra? Ju vësësht më seksis e ty? E, po më qesit një kundërshtime për një qonë king. Po që e ki konkurrentja, që tutën ti. Po jo me se fras drejtë ma të që o, e da Aleksia dhe me qunë jo. Asë një panor nuk është konkurrent me mu, se une jam... Së me for drejtër me vlam. E da Aleksia dhe me qunë, edhe mërgimja dhe me qunë. Shdo fe e mërdej përqente që të dyve se anë ala me qunë ashtë me vlam. E ti a i mirë? Po, shumë i mirë jam. Ti si me ndonë. O, ti do të kujtë dhe tata, unë jam më seksis të ju. Nëjse përveç anë bimë, që s'ko së dhja. Ta ke ti shani, nuk ashtë veç shpia. Pra të preferenca. O, nuk i dhjetë, okej. O, ma, tu sa kamu për një shani, tu sa shpe shpia këto. Albiona, vesh pa, një minut, Albiona nuk është famën seksi, a për dhe zhë, është e lezëshme të rejtëse. A mu famë atyra e në këtë seksi. Po, unë jam të rejtëse. A ta të me në ditë qka. A e ke thonë që ju është më seksis e unë? Unë këtu e shok. Unë shof, Keni ka përqim kundrejt magit. Me këtë dojmë, për shqipje që ka. Po dhe Keni ka të drejtë, për shqipje që ka. Jo, valla, s'ka. Për një me... A, roje. Ti ke përqim kundrejt magit. Jo, unë të shpa, pa, pa. A, s'ka përqim për asë dhe i lejtë. Dhe i rrëkja, Keni, që ke përqim kundrejt magit, po nuk e shprej. Unë? Po, unë magin, unë me magin kam fjetë me i kërvat, më qëm pengoj magin mu me shprej përqim për magin? Oke, mos kote ka ata kote, mos bëj intriga t'ulta. Gjona, kote të ndjenja! Se thu ti që është më seksi se sa... Se s'ke vetë besim vetë vete, i thashtë. Nuk e vetë besim më duke i me. O, tu, nuk i thashtë unë kësaj, ti e më seksi se juvi. Unë i thashtë që s'ke besim vetë në tate, ka që më vlarë. O, zë! E këshirë. Unë i pyke e përna magi. Po, vartohu, unë i pyke nuk me në s'ke farë besim dorë. Se s'ke ti vetë besim vetë, do të përshin të pak, qëtë përshin të pak. Ose me e të përshin të pak, përshin të pak. Dushmallon besim në, që di. Po, je më i mirë se unë. Se unë. Se unë nuk e ka thana, jo mërë. Qa më ndonë? Më mendoj që ndina mirë kur të kam tjo, më përdo të kam shohë që të mirë. Pa mërë parasi se qa më ndonë tjo. Po më ndi mirë. Njësaj. Vërtet? Njërë që jemi. Për në mes seriosisht po foli ka njerë. Ka njerë për të du të me kuptu. Besoj që e kupton se kur bërë i gara dhe kur foli seriosisht. Që të kupton? Bëjmë për kamerë, për mikrofonë, që së flasë do të lirë shë. Më mbytën. Hala, ka mundësi që ta di ku jam vele, të te. O zë shokë së në paske.
Okej, okay, unë... Ku jam unë të ti? Të kam shuvë që mëjtë. Okej. Të kam shuvë që. Okej. Më rëndi në mirë, okej. Okej. Ta... Pas më ngellë me një pikë të njëjtë në të. Pse e ka që egoist? Së jam egoist për zotë. Ta kom thonë një pare që... Ta kom thonë një pare që kur du dishka me shprej... E shprej? Kam... Jo, e shprej, po kam qef që më dhënë sigurin. A dhënë së ta kam dhënë sigurin? A me ndonë se këto veprime do t'i bëhe me gjithë kënd? Ose am ke pa duke i bëhe këto veprime me di kënd? Në kështë që t'kom pa. Atëherë? Siguria? Unë t'kam pa t'y pra. Ti më ke pa mu. Edhe? Edhe do të thotë që ti ke sigurit të unë, po unë s'kam shumë të ti a, se kam ti ke pa. Të këtë, ja. Ah, nuk i ti qëmë gjëtë. Dë qysh... Në më si ka posë asë një prendë, dhe në kanë rritë njëve. Po për më nej... Unë gjithë i tha mumit, me bo më ndu në isa në ty, unë kur s'marë të una, kur? Kur s'shyri mumë për një djallë, kur njët? E... Qështu? E për të mi se i kise kam fjullën. A, në isa në tjetër, jo. Qështu që e keni bobën. Unë e gjithë prejtë na. Dyqysh, ka njerë edhe... Para 5 vjetë u banën, që kanë dhejtë, po... Qështë e këmë fosë? Ti pas mardhane të mija në babi? Po... Bele, ka njerë kur ta kryjt kryjt, se bobi gjithë ma ka kryjt... Sa unë e këmë posë zbëk dhe në gjithë e bajsha me lopë, se kur ma kryjt e bobi kryjt, në gjyra kryjt... Mirë i këna posë, raportet, unë këjtë e unë që shkalejshë. A mo... Ose në zbronë ma shumë dhe za kur ta u kujtesen, a bëden, edhe të shetë që ato dhe të thëtë ku je, o shumë ranë. Nga se ka vjetë babi? Kancer ka posë mëshkni. Oh. E për qëta unë s'kum keqë kuptu sen, kur i ka orët bëhë bëmërgimi, i s'kum doshtë me ko për qofë, a bëden, me përjetu edhe njerë, të një kum ko bëhën, balun. E tani edhe keni t'ja bëhën, e thashu mërë dita apet me thirë bëhë. Që në arro rulli. Edhe gjithë kanë mënu që unë flej, a unë zohin është këmë gjithë këmë nejtë, natë të ditë qutë, a ma shumë këmë nejtë në dhëmë, po më nejtë. Ose ratë ku unë kur këmë doshtën me mytë vetë, se dhe me nejtë thamë pse, thua, abëden. Adim se mas dhe, para dhe vjetë, po fulli, kremë kom bajë vëgjë 13-14 vjetë, të isha du me mytë vetë, nëse isha si jam të mujtë me bo kur gjanë. Ose dhe jam krenore. Vishë po do këtë njëri me duru, abden, edhe migro vetë. Ashtë e moshë, ashtë e një dhe i moshë që ja me ndonjë nga njësë, po ja delës, po ja delës, po ja delës. Qësh mujën e me dollë për të qësoj u dhe. Tani ku më dollë, i ku mësu rrugë në Prishtinë, dhe njëri pa dollë, qështu e po.